E kuptova. Ndërkohë, ajo që unë dua të këmgullë është ky qëndrimi që ju thatë, qëndrimi i duhur. Po sa luftë duhet të bëjmë? Cili është qëndrimi? Temi me shpatullat drejtë, si... Tani, këtu do shkojmë prapë tek fjala që në të vërtetë nuk ka një qëndrim të duhur, do të thënë ka një qëndrim të duhur, se e thash gabim, por nuk mund të qëndrojmë gjithkohës në një qëndrim të duhur. Të duhur, ëh, se jemi pak si të impostuar pastaj. Ajo që neve kërkojmë është më shumë lëvizja. Që do thotë lëvizje. Që nëse tani fëmia në përgjithësi lëviz, nuk qëndron 5 orë para diçkaje. Po, por qëndrojnë për para tabletave dhe brenda qëndrojnë. Po, për shumë, edhe idealja do ishte që me celularin të rinin sa më pak, realisht, do me thënë, e kuptoj që shumë e vështirë në kone tani, por të rinë sa më pak. Dhe nëse fëmija nuk e heqë ose për arsye të ndryshme, shumë shpesh mund t'i thoni fëmijës të qëndrojë me celularin tablet dhe në pozicionin barkas, dhe në pozicionin anësh, ulur në karige. Do me thënë thjesht të ndryshoj pozicion. Të ndryshoj pozicion. Mos të ri gjithë kohës në atë divani që qafa e ti ka vajtur, është e përkullur fare para dhe me celularin këtu ose tabletin këtu. Kështu që të mundohet në një farë mënyrë të ndryshoj dhe pozicionin nëse është e nevojshme që ta mbajë atë celular. E para. E dyta është, nëse marrim moshat para 10 vjeç, aktiviteti fizik siç e thash dhe ndryshimi i sporteve, do më thë të bëj sporte të ndryshme. Dhe sa të zbuloj atë që po, i pëlqen. Një të zbuloj atë që pëlqen dhe e dyta të mësoj muskujt e vetë të koordinojë në mënyrë të ndryshme. Se ndrysh është të luash tenis, ndrysh është të bësh not, ndrysh është të luash basketbol dhe ndrysh është të luash futbol e të tjera. Dhe të bëj një sport dhe ta ndryshoj atë sportin, se është shumë normale ta bëj deri 10-11 vjeç, është gjëja më e mirë se sa fusni në një sport dhe atë sport ta vazhdoj gjithjetën. Sepse ai mësohet vetëm me një teknikë të përdorimit të muskujve. Ndryshe është në sportet ndryshe të mëse koordinimin, mbështetjen, në notë është më shumë shumë e rëndësishme për para 10 vjeç. Për para 10 vjeç. Pas moshës 10 vjeç duhet të merret me aktivitet fizik dhe sidomos në moshën e adoleshencës, se fatkeqësisht mosha që ndalon aktiviteti fizik është mosha e adoleshencës. Këtu rritet edhe mosha e qëndrimit përpara ekraneve 6 orë në ditë, deri 6 orë në studimet që kanë. Si mësohet? A mësohet në tavolinë? Duhet të mësohet në tavolinë. Duhet të mësohet jo shtrirë, ë? Unë akoma nuk e kuptoj se shumë veta ma kanë thënë këtë dhe i them si e bën, si përqendrohesh shtrirë duke mësuar, është më duket pak absurde, mbas është personale, nuk kemi të gjithë kaq sportivë me biçikletë në departamentin e rehabilitimi, po duhet të përpiqemi. Duhet të përpiqemi, por duhet mësohet ulur dhe ideale fare është pasi të mbarojë një detyrë të çohet te lëvizi fëmia të pinë një gotë ujë të kthehet prapë të mësoj. Ose dhe njerë, si që themë una dhe njerë disa fëmive, neve shumë shpesh sugjerojmë paralelet. Po, dhe shumë, pra ndaj dikur të gjitha shkollat kanë pas paralele, nuk e di tani. Nuk kam, edhe unë se kam vërë të jetë. Por i themë prinderve që në qofë se munden të blenë një në ato shufra që vendosen të dera, që thjesht paralele, dhe disa fëmive që japim ushtrime, i themi që ka, sa erë do kalosht të dera, do varesh. Do varesh. Thjesht vetëm bau aty disa sekonda dhe pas ta e kalo. Dhe kjo është ushtrime që japim disa herë shpesh, dhe kemi vërë që e para punës i pëlqen, dhe dyta dhe i drejton supet, se vare dhe forcojnë krahët. E këshilloni për çdo mosh këtë ushtrim? Për çdo mosh. Edhe për adultët, për çdo mosh, dhe të fëmijët e vegjël, do me thënë, ta bëjnë të gjithë, sepse do i ndihmon shumë në forcimin e duarve dhe të krave dhe është dhe një lloj mini tërheqje shtyllës kurrizore që i ndihmon. Ishte shumë interesante në këtë bisedë me një informacion që vërtet më ka pëlqyer dhe besoj do të hym në punë në ndim të gjithë teleshikuesve. Faleminderit. Për ta mbyllur se mund duk sikur ta preva. Jo, këto ishin gjërat bazike që do thotë në një farë mënyrë më shumë të lëvizin, se sa ideja jo duhet të qëndrosh drejt. Lëvizin që të krijohet mobilitet dhe elasticitet i indeve, që mos të kemi probleme më vonë. Falenderoj shumë dhe të pres përsëri. Faleminderit ju. Mos u largoni, ne kemi akoma shumë për të thënë.